deri nëse një sfidë vështirë, por do të parën më durata ta keni jetë që vazhdimi do të jetë sot. Jeni gati për të kthyer rezultatin, por edhe për të papallë me sot. Së pari, duhet t'ja falenderoj gjithëve. Sa i përket ndeshjes së nesër, me të gjithë e dim se çfarë sfide na pret. Të gjithë e dim se të gjithë kemi duhet të përgjigjemi në mënyrë pozitive. Bara dhe pesha bien mbi gjithë, mirë po mendoj që jemi shumë optimist për ndeshjen e nesërme dhe na duhet jo vetëm fitore, po na duhet kualifikim. Se e ndimon për një tifozët edhe, dhe dëshonë që dhe së dhjumë të ishte plët? Si që tha dhe treneri Plori, tifozë janë shumë arma më e forte e Vllaznisë. Ato janë letari 12 i Vllaznisë dhe besoj që me ardhen e tifozëve në gëzon fakti sepse gjatë di viteve i ka munguar shumë tifozëria e zjarë Vllaznisë dhe besoj që me ardhen e tifozët ne do të jemi vetëm pozitivisht më të fortë. Si që kishë dhe mendoj se dhe të dalim bashkë. Sa shanse ka Vllaznia për të arritur kualifikimin që jo kërkon? Po shanset janë të mëdha, ato na kanë shënuar 3 golla dhe ne mund të shënojm 3 golla gjithashtu. Mrekullia ekziston, mrekullia është në mes nesh dhe duhet të besojmë deri në fund në mrekulli. Do jeni vetë qet në këtë përballje sepse ndeshjen tjetër jo ju po dhe tjerëve kemi parë pak agresiv. Të them të drejtën, agresiv nuk kemi qenë as pak në ndeshjen e fundit, kjo që na penalizoi, po të ishim pak më agresiv, nuk do të thotë që ka pas kartona shumë dhe kemi qenë agresiv. E kundërta ka qenë. Në ndeshjen e ardhshme duhet të jemi më agresiv, normalisht në faza të futbollit dhe jo të antifutbollit. Sa i përket gjyqtarit atje nuk dua të komentoj fare se asnjë nuk kam komentuar. Por duhet të dim një gjë sepse gjërat që ndodhin në Europë dhe pas asaj ndeshje duhet të tregojmë shumë më shumë respekt për arbitrat vendas sepse edhe ato janë njerëz dhe duhet të ndryshojmë stafin për arbitrat tonë vendas. Realisht ekipi bosnjak pati shumë raste shënimi në ndeshjen e parë. Mund ta bëj përsëri në Shkodër, e keni marrë masat? Po rastet thashë edhe më herët sepse nuk ishim shumë agresiv, besoj se në Shkodër nuk të ndodhte e njëjta. Po të vinë gjithashtu edhe me të njëjtin arbitër në Shkodër, nuk i frikemi fare sepse ne kemi edhe publikun ton këtë herë. Dhe mendoj se nuk do ta kenë as lehtë sa e kishin në Bosnjë. Dhe mendoj se ato nuk kanë çfarë të kërkojnë në Shkodër. Si me ndeshjen e parë, çfarë duhet ketë ndryshe Vllaznia nesër? Ndryshe duhet ta ketë mentalitetin prej minutës së parë, ne e kemi diskutuar edhe me profen, ne kemi diskutuar se duhet të jemi të sigurt, që mos të pranojmë gol, të jemi agresiv dhe prej minutës së parë t'ju tregojmë se këtu në Shkodër nuk kanë çka të kërkojnë dhe nuk do të jetë ashtu lehtë si ishte në Bosnjë. Suksese. Faleminderit.